Con un altro un sacrificio perché siamo qui. Kta bëjnë kod. Se kta sa vjen muhabeti ngusht, Julia. Ta sa vjen muhabeti ngusht, lëshojnë. Po? Po është normale? Pa e s'është grup. A ju dhe e diku një grup? Hani se përgërimiri është bosh. Lërë një kjallë. Më hepa ku e njetë. Pa, hajde të zuar një, zuar. Më që pa pra, zuar një, më e pa zuar një tonë. Zuar një. Je lajë dhe më. Zuar dhe më. Mirem, zuar. Zuar. Ke pa e zuar të. Zuar. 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 Nuk e marë verë. Mirë e zuar. Mirë e erdhe. Zuar. Zuar, mirë se erdhe. Bir. Zuar, gjithë. Zuar dhe juve. Nuk kam asgut. Zuar, talim. Si? Ta, mush dhe informu. Ne të mirë për të sa të kështë e rëndësishme kush me dalë. E rëndësishme ishte mos me dalë me rejtoni. Po, mirë se nuk e dim se si mund t'ishte që për jashtë. Përta u vetë fjallë të mamë të mamë? Me rejtoni. A, ta ngejtë dhe nuk në shkreta në fytë. Pole shumë me rejtoni, pole shumë. Me rravë. A. Shkatrojnë taj dhe kur ullin bashkë. Abba, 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 se po bëjnë bajate dhe pak. Po Francis. Po Francis. Po Francis. Që e pyta sot kënë i gjithuar që më fa dhe gjohë? A mos mërë në që? Qa së po të më shpi? Ha, vlasë e frigoriferin e ke bosh. E po asë, po që kapë. Që kapësat kapësht? Këtë javë. Dhe lëri prezentimet për më vonë. Këtë javë është në i mua beti. Jo, në kesh ka vimë në kërku. A bardi, me që për flasë? Hajde, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Për jam në shumë beti dhe të të regnin. Ka nevojë. Ti në pak të njësë me këmë dëmbarë. Po, këta sëllë në shumë. Sëllë në situatë. Bravo. Po, nuk e toa. Po, nuk po prisja një shenjë nga Zoti. Po, e ti se sa e të vundurim sotë? Të beta. Por, ka mënyra për të alozë në ndryshe lori. Nuk luet me. Jo, to mos do shmërisht me të qera. Po, bre. Faleminderit shumë. Pse? Faleminderit. Nuk kam 3 ditë që as më luhet as. Po dini na vetja. Po dajnë nga vetja, ore, janë çmendur më, vetëm mendojnë skema. U kam marr edhe portret, u kam marr formën. Nuk më luhesh më. Deri tani që erdhët juve. Po paktën do bëjmë një bisedë, do ndajmë një argument, do ndajmë një opinion, do ballafaqemi për një temë sociale. Kur filloi ajo biseda? Ha? 50 ditë. Kur filloi ajo biseda? Po shumë shpejt, prandaj po them 50 ditë dhe ju nuk të gjendni. Edhe vetë. Po. Ma çoj zile kur filloi ajo biseda, them që dini unë. Jo, këtu e vetme që të mbahen është komunikimi. Oj, ke? Jo, nuk e ke. Oj, ndërtonu nuk e ndërton. Komunikim këtu nuk ka. Komunikim këtu nuk ka. Nuk ka. Nuk ta them unë, nuk ka. Madje nëse vërejsh do të kesh. Me mua këtë lufë? Jo, të. E di e vërej këtë. Po vishë ka. E di, nuk ka. Po duhet provuar Sara. Duhet provuar. E kemi provuar. Duhet këmbullur te. Prandaj dalin nga vetë. Okej, okej. Seriozisht e keti tani? Nuk kem ngulëm. Kur dera është gjithmonë e mbyllur. Dorim brapa derës, na tapi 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 dera. S'ka njerëz, s'ka njerëz, vazhdo. Ti këtë. Kisha. Për të ditët të mira që do të vinë dhe për ato që lam pas, gëzuar. I hope so. Duhet një